Një ndër vendimet më të rëndësishme në jetë është pikërisht ai i blerjes së një apartamenti. Madje është më i bukur se sa një gol në minutën e 93. Pikërisht nga kjo zonë, në zonën e lagjes 18 në qytetin e Durrësit, në parkun Vala disponojmë një apartament 2 plus 1 për shitje. Apartamenti disponon 95 metra katror dhe ndodhet në katin e parë të një pallati ekzistues dhe me sistem kapot nga jashtë. Shkojmë ta shikojmë dhe nga afër. Ktu jemi në korridorin shpërndarës të apartamentit ku menjëherë djathtas kemi dhomën e parë të gjumit, nga ana tjetër kemi dhomën e dytë të gjumit. Në këtë drejtim kemi kuzhinën e veçuar gjithashtu dhe me dalje nga pas pallatit, tualeti totalisht i rinovuar me dritare dhe një hapësirë për depo, për magazinim. Nga kjo anë kemi dhe ambientin e ndenjes bashkë me atë të ngrënies. Në apartament janë bërë totalisht punimet nga e para, nuk keni nevojë të prekni asgjë, mungon vetëm mobilimi. Apartamenti disponon 95 metra totale dhe është në shitje për një vlerë prej 88.000 euro i negociueshëm. Për gjithë ju që po kërkoni një apartament në këtë zonë, ju mirëpres të më kontaktoni. Faleminderit.